keni shënu 0 në funksionim të këshillave lokal, 0 në pozicion me nevoja të veçanta. Do të thotë që zero jo llogaritet dhonat ose si raportu mirë ose ose vetë nuk kanë raportu. A keni pozicion me nevoja të veçanta? Do të thonë 9 persona kem të punësuar me nevoja të veçanta. Nuk e di ose ka mund të jetë gabim teknik ose nuk e di arsye pse, por 7 i kemi në çekëm e fe, 2 i kemi në administratën këtu të komunës Bler Von që kemi punësuar. Funksionimi këshillave lokale a keni vënë? Funksionimin e kemi marrë këtë vendimin si kuvend. Dhe kemi mbi të fillojmë. Ideja ime ka qenë që të planifikojmë buxhet që këto këshillat ti stimulojmë pak a shumë në mënyrë që të jenë funksionale, sepse ne mund bëjmë edhe formalitete, por që përderisa nuk kanë funksionuar edhe nuk funksionojnë shumicën pothuajse të komunave, ato ku nuk janë përkra, flas stimulu, domthonë janë jo funksionale. Kështu që ideja ka qenë që në kuadër buxhetit. Por e gjithë projeksionet tona ndodh fatkeqësia natyrore dhe vërshimet na i ka ndryshu pak a shumë projeksionin. Mirë, po i përmend vërshimet. S'kemi mundë të funksionalizojmë.